Presidenti Francës Emmanuel Macron ka njoftuar së të njëjtën në një qershor së bashku me kancelarin gjerman Olaf Scholz, do të bisedojë me presidentin e Kosovës Vjosa Osmani dhe presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić. Kjo do thotë se Kurti është përjashtuar tani më nga bisedime dhe zhvendësuar nga Osmani. Macron i bëri të ditur këtë lajm gjatë një fjalimi në konferencën e GlobSec të mbajtur në Bratislavë. Në këtë konferencë për siguri globale po merr pjesë edhe Kurti, i cili u takua aty me përfaqësuesin e lartë të Bashkimit Evropian, Josep Borrell, dhe të dërguarin e BE-s për dialogun ndërmjet Kosovës dhe Serbisë Miroslav Lajçak. Këto takime do zhvillojnë ndarazi mes presidentit francez dhe kancelarit gjerman me liderët e Kosovës dhe Serbisë. Takimet do të organizohen në marginat e saminit të Komunitetit Politik Evropian në kryeqytetin Moldav, Chișinău. Gjatë ditës ai kishte thënë se autoritetet e Kosovës mbajnë përgjegjësi për trazira të cilat janë rritur ndjeshëm në veri të Kosovës, prejse kryetarët e rinj shqiptar morën detyrën në komunat me shumicë serbe. Qëndrimi i presidentit francez është në bashkëndim me deklaratat e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe vendeve të tjera të Kuintit, të cilat e bën qeverinë e Kosovës fajtore për tensionimin e situatës në veri të vendit.